Grusha e madhe njihet për përgatitjen e ajvarit tradicional si dhe konservimin e turshive. Kjo tradit është për cilë edhe të familia e kujtim hotit. Si fillim, nëna ti nisi vetëm e përgatitjen e ajvarit e më pas si familje e zgjeruan punën edhe në konservimin e turshive. Hoti specat i merë nga bujqit e kësajane. Tregon edhe për llojet e ajvarit të cilat i bëjnë gratë nga Grusha e madhe. Këto produkte vendore shiten në tregun vendor, por edhe atë ndërkombëtar. Një kavanoz bujku e shet deri në 6 euro. Thot se kualiteti ka bërë që produktet vendore të cilat i përpunojnë dhe i konservojnë të jenë të kërkuara në treg. Fillimisht e kena pas vetëm një lloj ajvarit, ajvari që është me spesa të gjallë, dhe më thonë qysh vjen spesa prej orës, pastrohet mirë dhe e grim dhe e zim. 8 orë, 9 orë në varet prej temperaturëve se dalon edhe në falin drunët që sa janë të tjerëne edhe zimja zgatë si pas shkon gjithmonë drunët se në samat mira, më thonë zijet 7 orë, 8 orë, maksimumin do shkon dhere me 9 orë. Po, si shtë thash, me përfitimin e grantit Ministrisë Bujqësis, tani kena bo dhe linjen me spesat pjekën, dhe tash është, dhe më thënë, një njëti proces, vinë spesat prej fushës, ju heken vishtët, dhe hinë të mekanizmi ku piqen, qërohen, edhe prapë shkon procesi ku grinjen, edhe zihjet. Dhe më thënë, të spesat e pjekën, zimja shkon ma pak, se spesat vetëm janë pjekën, dhe ora, dhe më thënë, dherë në 6 ore i vyndët për muzi, për me dalë një ajvarë, ta më shtëpjak, si që është ai mirë i mundshëm që më mëmë në amë dhe bo për konsumatorë tonë. Varë me spesat gjallë është pak ma i letë, dhe më thënë dhe është qëmimi 4 euro, kështë me spesat pjekër që është një kosto pak ma madhe ku ka ma shumë shpenzime, dhe është ajo 6 euro është edhe ma i pjekën, dhe është ma kualitativ. Brenga ma e madhe ti është që punëtorve të siguroj punë gjatë gjithë vitit. Una është kur ka fillu së pare me bua i varë, por ohë për qytë e konsumator, tani ka kalu se e në bësi biznes, e kena një spak, pak, dhe e ka dalë dhe kena shku të e rritë, dhe përthënë, punën. Prej nga ma ma dhe biznesi tonë është ku është puna është sezonale, dhe puna sezonale është që ti kur nuk mund është, dhe përthënë, mi përmtu punëtorit, dhe më thonë, na kena një brengë këtë biznesë, mendojna me bo punëtorve tonë, qysh mi o bo punëtorve 12 muj punë. Nuk është përshama qëllimi jonë me rritë me bo punëtor shumë, po me qysh mi o bo 12 muj me siguru të ardhëra. Fitnet e hoti që 8 vjetë merit me përgaditjen e turshive dhe ajvarit, thotë se kjo puni i sil të ardhëra të knashme. Mire me prodhimin e ajvarëve të specit, gjdo gjatë që është e mund që me perim kulture bëjnë këtu në këtë firë. Vime edhe 10-7 jemi këtu në fabrikë, në ora 5 e të shojmë, bukën e kemi për këtëve, e qojna mirë me shoqe, për gratë Grushës është shumë e mirë pritur këtë firë. Gjitha firma që e në Grushë. Po në me qojmë kohën me shoqe, po, i majmë familjet, po për gra është një punë shumë e rëndësishme për neve që punojmë këtu, tarnat e mira, sa të rrimë shpi, e qojmë kohë me shoqa dhe i kemi të mira tarnat. Me turshia kemi njësë pi 5 qëshorit, ta shtem vjetorë kërë përfëndonë. Për Sadifa Hotin, është viti i 10 që punon në kohën e përgatitjes ajvarit e turshive. Thot se do të dëshironte që një pun të till ta kishte gjatë gjithë vitit. Me rrogën që merr nga puna sezonale, e ndihmon familjen e vet. Shumë mirë po kalojna, po kënaqem, jena 20 kolegët, vinë zakonisht edhe në herë bonë ka 30, po tash do mungojnë e qështu thmijena pashko dhe sena, i u vëllaj shumë mirë po kalojna, shumë jena të kënaqem, që 10 vjetë jena t'i punu, po kalojna mirë e krejton shë qështu. Po, është normal në dimojsh familjës e për veti për krejton, është kjo, po nuk ka, me pas ma gatë, ma mirë, po apet jena të knaqen edhe me qëto, sa ka, ka. Kujtim Hoti, produktet vendore të cilat i përpunon dhe i konservon, tash e disa vjet i eksporton ato edhe në Gjermani e Zvicër.
tregun e jashtëm synon të ambuloj akoma më shumë me ajvare turshi. Për si vjet, Bujku ka planifikuar deri në 300 ton të përpunoj ajvar e të konservoj turshi.